Unia drejtoresht që ka presion ndaj këshillave të shkollave për të nisur mësimi? Jo, unë personalisht, po ashtu edhe kryetari i komunës, zoti Ardi Angjini, jemi takuar me drejtoret të shkollave të komunës së Gjakovës. Unë po ashtu kam pas kontakte të përditshme me drejtoret dhe kam pyetur disa herë nëse kanë ndonjë presion politik nga cila do parti. Nuk ka pasur presione politike dhe nuk besoj që ka pasur edhe tani për fillimin e procesit mësimor në këto shkolla presione politike. Është vendim i këshillit të mësimdhënësve në secilën shkollë. Pritet që në ditët e ardhshme të vendosin edhe shkollat e tjera, a do të vazhdojnë grevën apo do të ndërprisin. Po ju besoni në fakt që shumica e shkollave do të kthehen deri të hënën mbase, pra është një trend pas së cilave mësimi në komunën e Gjakovës do të normalizohet? Kam informat që kanë fillu të mblidhen këshillat e mësimdhënësve, më falni, në shkolla, dhe për secilin informat tjetër që do ta kem, atëherë do të dalë edhe publikisht të tregoj që do të filloj apo nuk do të filloj mësimi edhe në shkollat e tjera. Por është lidhur ky fillim i mësimit në Gjakov, është lidhur me faktin që ministri i arsimit është nga Gjakova, zonja Arbrije Nagavci, dhe që ka pasur porosi, ajo i ka përshëndetur sot kthimin e mësimit në këto shkolla. A ka ndonjë lidhje, besoni ju, që Gjakova pra bëhet komuna e parë që i kthehet mësimit, duke qenë se ministri është e komunës së Gjakovës? Jo, nuk ma merë mendja, për shkak se ministria gati çdo ditë ka bërë thirrje që të fillohet procesi mësimor. Dhe nuk e besoj cila do komunë që kishë fillu, apo cila do shkollë e komunave të tjera, nëse kishë fillu procesin mësimor, po besoj që ministria kishë përshëndet një fillim të tillë. Pra nuk lidhet me preardhjen e saj nga komuna e Gjakovës? Jo, nuk ma merë mendja. A keni pasur ju ndonjë lloj, jo presioni, po kërkese pra të prindërve, shqetësimet, nxënësve për grevën që ju është drejtuar? Faktikisht, unë po shpresoj që ndoshta edhe presioni i prindve për të fillu procesi mësimor ka ndiku tek mësimdhënësit e komunës të Gjakovës që të fillohet mësimi që nesër. Do më thonë, po besoj dhe jam e bindun që më shumë ka ndiku presioni i prindve për të fillu procesin mësimor.